Atëherë, është një emër i cili është komentuar zënja Hoxha me në një sasi kokainet kapur apo me një ngjarje që ka të bëjë me trafikun Ergys Dashi deri tani, dhe nëse mund të komentojmë më pas edhe ngjarjen skenën e krimit. Nëse referohemi mediave vendase ku ndodhi ekzekutimi mafioz, ato flasin se disa orë përpara këtij ekzekutimi, në këtë qytet, pra në Guayaquil, kanë patur përplasje të karteleve të drogës dhe për rrjedhim, ata kanë lënë edhe viktima në këtë qytet, orët e fundit. Çka do të thotë se me shumë mundësi edhe ekzekutimi i Ergys Dashit është një eliminim në kuadër të grupeve dhe të karteleve të drogës. Pyetja pasaj që zhvillon të gjithë këtë bisedë është, këta shtetas shqiptar të zhvendosur në Ekuador apo në Kolumbi janë thjesht antar të veçuar dhe qytetar të cilët duke shkelur ligjin duan të pasurohen dhe të bëjnë lek sa më shpejt përmes drogës, apo janë antar të grupeve kriminaleve të sofistikuara? Bëj këtë pyetje sepse Shqipëria ka një historik, unë e quaj suksesi dhe është pranuar si e tillë. Për mendimin tim e vetmja në luftën që dha rezultate, do me thënë se në luftë në narkotrafiku dhe shkrumoj që së një rjetit të mirëfilt narkotrafikantësh që bashkëpunonte edhe me antar të rriteve tjera ndërkombëtare. Kam fjalën për mega procesin e vitit 2001 të kokainës, ku kishte ish oficer të policisë gjyqësore dhe një grup të madh të cilët u lidhën dhe bashkëvepruan me një grup kolumbian dhe ku përfshi në këtë operacion, ky operacion në fakt u drejtua drejt për drejt nga DEA amerikane, edhe përfshiu disa shtete. Në atë kohë u tha dhe u ekspozuan detaje shumë të fuqishme të kësaj çështje që lidhen drejt për drejt me kokainën dhe përpjekjen e njërit segment që janë shqiptarët për të bashkangjitur me rrjetet e tjera të narkotrafikut e për ta kthyer portin e Durrësit apo një nga portet që mund të kishte qenë mundësisht edhe Vlora në portën hyrëse dhe të sjelljes së kokainës, ngarkesave të kokainës në Shqipëri. Ka ndodhur tani? Me shumë mundësi, fakti që disa herë, një dekade. Atëherë, po thua që kjo ka ndodhur? Jemi nga në vit dosja mega dosja e kokainës është në vitin 2001. Ky plan i narkotrafikut dështoi për shkak sepse hetimi disa vjeçar me bashkëpunëtor drejtësie dhe i drejtuar nga DEA i ekspozoi të gjithë elementet. Shqiptarët po përpiqeshin në këtë hetim, ajo që zbuloi hetimi ishte që shqiptarët po përpiqeshin të bashkangjiteshin rrjeteve të narkotrafikut. Pyetja shtrohet, megjithëse ka zëra jo zyrtar, se sa mund të jetë numri i shtetasve shqiptar pa i paraqyer ata, nëse një pjesë e tyre e madhe dhe konsiderueshme kanë shkuar atje për biznes, për një jetë ndryshe dhe për gjithçka sepse janë qytetarë të lirë, nuk hidhet poshtë mundësia dhe shansi i madh. Për faktin se Ekuadori, Kolumbia e tjera janë vende me flamur të kuq të furnizimit të Europës me ngarkesa kokaine, nuk hidhet poshtë mundësia që disa nga këta shtetas me ngarkesat caktuara kriminale dhe me suportet caktuara, pra që janë pjesë e rrjeteve caktuara, shkojnë aty për që një vetëm pika e kontaktit, por gjithashtu edhe për të bashkangjitur karteleve që më pas transportojnë drogën drejt Evropës si apo edhe siç mund të ketë qenë padyshim edhe viktima, sepse me ngarkesë të ngjashme ka qenë edhe viktima tjetër që u vra i pari, Ilir Idri, me ngarkesë të ngjashme ka qenë Adriatic Tresa, pra ishin qytetarë të cilët nuk është se nuk njiheshin për autoritetet. E çuditshme është se si ka mundësi që Shqipëria ka një departament të mirëfillt ku janë investuar miliona për t'i trajnuar e për të ngritur departamentin e antidrogës në Shqipëri, si ka mundësi që ky departament sa herë ka vrasje të shtetasve shqiptar, nuk bashkëveprojnë pavarësisht se si mund të jetë, se sa qëndrueshme mund të jetë drejtësia dhe institucionet, po patjetër që çdo shtet ka institucionet e veta për shi policinë, drejtësinë e kështu me radhë, si ka mundësi që nuk bashkëveprohet sepse këto janë krime të ndodhura jo të veçuara, por janë krime që lidhen drejt për drejt edhe me ngjarje që mund të kenë ndodhur apo që vazhdojnë të ndodhin edhe në Shqipëri.